Realisht, unë nuk e di, ju jeni këshu apo bëni vetë? Se më bëre një list me kompani, edhe Ministri Financave, po ti e di që unë bëj deklaratën e pasurive çdo vit, e di këtë gjë? Merë deklaratën time, Minister. S'ke nevojë të gërmosh, merë deklaratën time të pasurisë dhe i ke të gjitha, çdo gjë që unë kam, e kam deklaruar. Na vjen këtu, na bëne, e kujt është kompania Intercom Data Service? E di gjithë Shqipëria, Minister. E di gjithë Shqipëria. Por ne pas kemi vendosur ty të kujdesesh për parat tona. Po e di gjithë Shqipëria që është e imjo. Kam 20 vjet, e di e gjithë Shqipëria. E di e gjithë Shqipëria. Agron ti transferon parat jashtë. Po e di e gjithë Shqipëria që unë çfarë kam, çdo euro që kam fituar në jetën time, janë para që vinë nga jashtë, nuk vinë nga Shqipëria. Tani e kuptove ti? Tani e kuptove ti? Me qindra miliona euro të ardhur nga jashtë me punë të ndershme, kanë ardhur në Shqipëri, janë paguar rroga me qindra miliona, janë paguar taksa, janë paguar çdo qindark detyrimi. Vjen këtu e na thua, qa bën kështu, se le na më shturp, turp është dëgjon. E kujt është kompania Intercom Data Service dhe zgërdhiet Taulanti. Tani, Zoti Shea, ju të rreq vëmendjen. Ju lutem, shifni punën tuaj, mos u ngatroni me kolegët edhe një herë. Ju lutem. Mos përmendni kolegët, mos ofendoni kolegët. Hera fundit që ju a them. Tani, unë sa po e thash, po ti re brënda me duart e tua, lëri në kërcënimet. Ore, nuk më bëni do të gjë. Nuk më bëni do të gjë, lëri o kërcënimet. Vinë Ministri Financave, thot, ta tregoj unë ty. Qa do më tregosh mua ti? Që do shpikësh, do shkelësh ligjin? Gërmo sa duash, nuk e qa për të gjetur. Nuk ke për të gjetur asë gjërë, kupton apo jo? As një gjë! Nuk ka lidhje se ti mendon, ti e di, unë e kuptoj. Ti thua, ore, ky, si është e mundur, thot, ky si po i gjejmë diçka. Se ti mendon se unë jam si puna jote, apo si punë e Taulantit. Ore, nuk jam si ju. Jam pasuruar me punë të ndershme. Më ngatëroni me veten tuaj. Unë nuk jam si ju. Unë nuk jam si ju. Unë jetoj me parat e mia, jo me parat e qytetarëve shqiptar. Gruaja ime, vlla im, familjarët e mi, jetojnë me punë të ndershme. Ju nuk jeni si unë, e kuptoni apo jo? Kjo, për këtë ju çmendeni, nuk e kuptoni. Unë nuk jam si ty. Ti çdo lek që ke, e ke se kja ke vjedhur qytetarëve shqiptar. Ore, çfarë informacion t'ja pun, ti ke çdo lloj informacioni. Ore, ti ke çdo lloj informacioni. Thjesht me këtë që fole tani, tregon se sa i paaft je. Përveç se je totalisht i korruptuar, je edhe totalisht i paaft. Këtu përfundon zhvillimi i interpelancës. Vjoj me pikën e 8 të rendit të ditës. Interpelancë me Ministrin e Financave, zotin Petrit Malaj, kërkuar nga deputeti Agron Shehaj dhe Erald Kapri. Interpelanca kërkohet në përputhje me nenin 810 të Kushtetutës dhe nenin 96 rregullore së Kuvendit. Qëllimi i saj është të jepen informacione dhe shpjegime lidhur me të ardhurat realizuara nga koncesione dhe partneritetet publike-private në Republikën e Shqipërisë gjatë vitit 2025. Fillojmë duke respektuar minutazhin. Kush do ta paraqesë interpelancën? Sikur më kanë dhënë emrin e zotit Kapri. Jo, unë kam emrin e zotit Kapri. Akoma si keni vendosur me njëri tjetrin se kush do të. Këtu keni deklaruar emrin e zotit Kapri. E ka dëgjuar gabim. Atëherë, zoti Kapri Shehaj, keni të drejtën për të parashtruar interpelancën 7 minuta. Tani, ministri që do informacion. Tani, do merremi pak me informacion që kënë ti. Zoti Shehaj, përmbaruni pak interpelancës që keni kërkuar. Do më lësht të flas apo tani? Edhe një herë, në bazë të rregullores, jo, nuk të dëgjoj fare, s'të që flet se nuk të dëgjoj. Nuk të dëgjoj fare, zero. Flet kot se më hyn këtej, më del këteja, nuk të dëgjoj fare, zero.
Do më lësh të flas apo jo? Po, në lidhje me interpelancën që ka kërkuar zoti Kapri për partenitetin publik-privat. Dgjoj, shërbej Edi Ramës aty, mua nuk ma Zoti Shea edhe një herë. Ju lutem përmbauni rregullores. Unë po ju lexoj vetëm rregullore. Kjo është Kushtetuta e Shqipërisë. Atëherë, zoti Kapri. Unë zoti Shehaj jam vetëm për zbatuar Kushtetutën dhe rregulloren. Përmbauni rregullores së Kuvendit dhe do t'ju lutesha të përmbaheni në bazë të kërkesës që keni bërë për interpelancë. Keni fjalën për prezantimin e interpelancës 7 minuta. Tani, gjoba, mos vjela gjobës, është vetëm një nga çështjet ku ju nuk keni treguar që keni shitur Shqipërinë dhe shqiptarët. Dhe që keni parë interesin tuaj, ju duhet ishit sinqert, zoti ministër. Deri në fund, ju thatë që ullët me koncesionarin dhe diskutuat. Po qa ullë me koncesionarin është kjo, kur koncesionarit të ka 120 milion euro, ti thua, ajse po na jep 300.000 euro në muaj. 300.000 euro në muaj. Sa vite duen që të kthej 120, po pse ishin në vështirësi ata? Ishin në vështirësi ata? Ke mbledhur 1.5 milion, unë po marrë për bazë atë që thatë ju. Kështu që të njëjtën gjë keni bërë edhe me çdo lloj koncesioni tjetër. Këto koncesione, nëse duam të kuptojmë se si janë shitur shqiptarët dhe Shqipëria nga ju, PPP-t janë perfekte. Janë shembulli se si keni shitur. I keni shitur sepse ju realisht, ashtu si shton ata aty, çdo darkë, pas orës 6, ta dini, në orën 6 tani për pak fillon protesta dhe nëse doni të dëgjoni, shkojni dëgjojini aty. Quajnë tradhtar, sepse jeni tradhtar, sepse keni vjedhur popullin më të varfër në Europë. Dhe mua nuk ma mbyllni dot gojën, se unë për këtë punë jam. Jam këtu për të sjell zërin e qytetarëve. Zërin e qytetarëve, çfarë thash unë? Thash që jeni tradhtar, sepse i keni vjedhur, sepse keni shitur Shqipërinë. Të njëjtën gjë që thonë ata. Dhe tani ti fillon me historira, me pralla. Ke këtu një kompani, po kam shumë kompani. Hajde më jep informacion, Ministri Financave që kërkon informacion se nuk gjen informacion. Po unë të thash, të paralajmërova, mos u merr me kërcënime. Mos u merr me kërcënime se të kthehen bumerang. Mos u merr me kërcënime se të kthehet bumerang. Do të kthehet bumerang. Po ti mendon se do jesh aty për gjithmonë? Ë? Ti mendon se s'do trakasin në njërë të dera jote ata të Spakut, të thonë, pa hajde një sekonda e pak llogari. Ti mendon se je buri zgjuar ti, ti je më i zgjuar se këta të tjerët, se Veliaj, se Belinda Balluku, se Edi Rama vet, ti mendon se ti je më i zgjuar ti do tashmangësh. Ti do tashmangësh ti, ty s'do vi Spaku. Çfarë do i thuash ti Spakut kur të vi? Na thuaj pak, çfarë do i thuash? Çfarë do i thuash Spakut kur të vi? Çfarë do i thuash Spakut kur të vi? Kur të koj llogari? Do japësh llogari një ditë. Dgjoj, jo kam më shumë. Zoti Shehaj, edhe një herë ju lutem. Zoti Shehaj. Kam shumë. Zoti Shehaj është disa herë që ju të rreq vëmendjen. Ju lutem, filloni me interpelancën. Ju lutem. Filloni me kërkesën tuaj për interpelancë. Në bazë të rregullores. Ju lutem, mbaroj 7 minuta fjala juaj, asnjë fjalë për interpelancën. Ju lutem, zoti Shehaj, përfundojeni të paktën me kërkesën tuaj çfarë keni parashtruar në interpelancë. Të paktën nga 7 minuta kushtojini vetëm 30 sekonda interpelancës. Ministri Kukull edhe tani do të të heshtim ne. Mbarove? Jo, nuk kam mbaruar, zoti Shehaj, po ju kujtoj edhe një herë që ju kam tërhequr vëmendjen, ju kam dhënë vërejtje dhe po ju kërkoj vetëm të zbatoni rregulloren, asnjë gjë më shumë. E gjithë seanca sot është zhvilluar vetëm me interpelancat tuaja dhe asnjë çështje nuk është diskutuar në lidhje me kërkesat që ju keni bërë për interpelancë. Do t'ju lutesha, të paktën 30 sekonda kushtojani kërkesës që keni bërë për ministrin. Mbaruat. Po ju pres ju që të flisni për interpelancën. Po prit, duro, ki durim. Ta thash qerën e parë, çdo gjë që thoni ju, mua më hyn këtej dhe më del këtej. Ju vazhdoni e flisni, po kot e keni, se unë nuk ju dëgjoj, sepse nuk gëzoni respektin tim. E keni humbur prej kohësh. Atëherë gëzoni respektin e rregullores.
Keni marrë dy vretje dhe vretja tjetër ju hiqet e drejta fjalës. Për çfarë? Mos gëzoni respekt për mua, respektin Për për çfarë? rregulloren. Për çfarë? Sepse nuk po i përmbaheni rregullores, Po kjo nuk ju është lutem. kushte. Në Ju cilën lutem. pikë të rregullores, Nuk më fal. Po nuk e neni gjykoni ju. 48 Po nuk e paragrafi, gjykoni ju. neni Nuk e 48 gjykoni ju. Neni 48 paragrafi. Unë e gjykoj Do- sot që jam këtu, zoti Sheha. Po jo ju me keni lutem. gabim se ju nuk gjykoni Neni se çfarë them unë. 48, lexojeni që ta kuptoni që kërkesa që ju kam bërë në interpelancën e parë është e bazuar në rregullore. Ju lutem edhe një herë, përmbahuni rregullores dhe filloni flisni për interpelancën. Atëherë, zoti ministër, keni marrë një kërkesë për interpelancë ku unë dua të di në lidhjen me sjelljen e kësaj qeverie se si kjo qeveri, se unë prap këtë dyshim kam, si ata shqiptarët që na ndjekin dhe që protestojnë. Unë kam dyshimin që ju keni shitur Shqipërinë. E keni shitur Shqipërinë, e keni ndarë Shqipërinë me oligarkët tuaj dhe me përfituesit të koncesioneve. Dhe dua të di, cilat janë përfitimet që kanë patur këto koncesione, zoti ministër, cilat janë përfitimet që kanë patur qytetarët shqiptar, se dua të kuptoj e keni shitur, se keni shitur, sa e keni shitur Shqipërinë dhe shqiptarët. Faleminderit, zoti ministër. Zoti Malaj, në bazë të nenit 96.5 e rregullores, mund të jepni shpjegimet tuaja në lidhje me objektin për cilën është kërkuar interpelanca, megjithëse nuk dëgjuam gjë se çfarë kërkese ka, 20 minuta. Nderuar drejtuese e seancës, nuk ka gjë se sqaroj unë se çfarë kërkesash kishte Agroni. Agron, pyetja ime nuk ishte nëse ti ke lidhje apo a e ke ti këtë kompani. Pyetja ime ishte pse këto dy kompani të lidhura me ty, me bashkëshorten tënde dhe me vllajin tënd refuzojnë të japin informacion për mënyrën se si transferojnë fitimet jashtë këtij vendi. Janë gati të paguajnë gjop, dhe vetëm mos t'japin informacion. Personi që shfrytëzon shqiptarët. A kupton? Personi që shfrytëzon shqiptarët dhe që nuk paguan asgjë në këtë vend, po ka zgjedhur të paguaj taksat në një vend jashtë këtij vendi, ai e ti Agron. Dhe po të duash, mund do t'i kaloj të 17 kompanit dhe kush është administratori këtyre kompanive që janë të regjistruara jashtë i vendi. Kështu që deputeti Bardi qetëso se erdhe tani dhe nuk e dëgjove gjithë bisedën, kështu që mos u bezdis fare, qetëso dhe dëgjo. Zoti Bardi, edhe njerë për një standard kërkova dhe insistova nga zoti Shehaj, që ti përmbahej interpelancës dhe të fliste për interpelancën për kërkesat që kishte ndaj zotit ministër. As një lloj pyetje, as një lloj çështje nuk u diskutua, përveç fjalimit politik që e kemi dëgjuar në të treja interpelancat radhazi. Kjo është e arsyeja që nuk mund përgjigjesh për një gjë që deputeti nuk bën pyetje, sepse intereson vetëm të bëj videon edhe të vazhdoj me punët e veta. Kështu që vazhdoni me përgjigjen zoti ministër që keni për interpelancën. Të nderuar deputet, interpelanca e thirrur nga dy deputetët Shehaj dhe Kapri, në fakt unë do doja ta shfrytëzoja si një mundësi për të qartësuar edhe një rolin dhe përgjegjësinë e Ministrisë Financave për sa i përket kontratave koncesionare apo PPP, veçanërisht për ato kontrata të cilat mbështeten me fondet e buxhetit të shtetit dhe që ndikojnë drejt për drejt në financat publike dhe taksapaguesit shqiptar. Detyra e Ministrisë Financave është që të monitorojë këto kontrata në disa aspekte, në këndvështrimin e qëndrueshmërisë fiskale, në respektimin e rregullave buxhetore dhe menaxhimin e risjeve të financave publike. Po kaq e rëndësishme për ne është edhe transparenca ndaj publikut. Ministria e Financave, në faqen e saj zyrtare, publikon në mënyrë periodike, zoti Shehaj, të gjitha të dhënat në lidhje me këto kontrata, pra kontratat koncesionare, dhe mund të aksesohen lehtësisht
nga secili prej jush, përfshirë këtu edhe publikun. Në funksion edhe të transparencës, të nderuar deputet, më lejoni të paraqes disa të dhëna kyçe sa i takon situatës aktuale të kontratave koncesionare dhe PPP-ve, por dhe mekanizmave që garantojnë menaxhimin e tyre në përputhje me interesin publik dhe stabilitetin e financave publike. Aktualisht, kemi 233 kontrata koncesionare të lidhura ndër vite. Nga këto vetëm 11 kontrata janë me mbështetje nga buxheti i shtetit, ndërsa 222 kontrata të tjera nuk janë me mbështetje buxhetore. Pra nga 233 kontrata, vetëm 11 kontrata kemi me mbështetje buxhetore. Nga 233 kontratat koncesionare dhe që monitorohen, kemi 186 kontrata ose rreth 80% e këtyre kontratave, të cilat i përkasin sektorit të energjisë, duke reflektuar kështu edhe natyrën e investimeve afatgjata. Sektori transportit ka 27 kontrata ose 11.6 të totalit të tyre, mjedisi ka 6 kontrata, shëndetësia ka 4 kontrata apo 1.7% të totalit të kontratave, ndërkohë që gjithë sektorët e tjerë kanë së bashku vetëm 10 kontrata. Pra, këto do na tregojnë se në fakt portofoli i kontratave koncesionare në Shqipëri ka të bëjë kryesisht me sektorët strategjik të vendit, siç janë energjia dhe infrastruktura. Pak më lartë përmenda një shifër të cilës dëshiroj t'i rikthem sepse është një shifër e rëndësishme dhe është po kaq e rëndësishme që të kuptohet qartë edhe nga publiku. Kemi vetëm 11 kontrata të cilat mbështeten nga buxheti i shtetit. Brenda vitit 2026, numri i tyre do të zbresë në 8 kontrata, sepse 3 ju përfundon afati brenda këtij viti. Kto janë kontrata që lidhen me sektorin e shëndetësisë. Ulja pra e këtij numri tregon qartazi se ekspozimi i buxhetit të shtetit jo vetëm që nuk po rritet, por është duke u ulur vit pas viti. Ky është një tregues i qartë i maturimit të politikës fiskale të vendit. Sot angazhimi ynë është i orientuar drejt konsolidimit fiskal, drejt kontrollit të rreziqeve dhe uljes progresive të angazhimeve buxhetore afatgjata që mund të ndërmarrim në lidhje me këto kontrata. Për ta bërë më të kuptueshme, dua të ndalem edhe tek analiza e të ardhurave. Për 223 kontrata që kanë detyrim pagese sipas kontratës për tarifën koncesionare në buxhetin e shtetit, gjatë vitit 2025 janë arktuar prej tyre 1.6 miliard lek ose rreth 17 milion euro, ku pjesa më e madhe është arktuar nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë. Është e rëndësishme që të kuptohet se këto të ardhura nuk arktohen drejt për drejt nga Ministria e Financave, por ato arktohen nga autoritetet kontraktuese. Bazuar edhe në ligjin 125 për koncesionet dhe partneritetin publik-privat, të ardhurat arktohen nga autoritetet kontraktuese nëpërmjet tarifës koncesionare të rënë dakord gjatë studimit të fizibilitetit apo gjatë nënshkrimit të kontratës ndërmjet palëve. Ministria e Financave, pra, ka vetëm rolin të ndërhyrë në rastet kur kemi mos arktim nga këtij detyrimi nga ana e autoriteteve kontraktore. Deri tani nuk ka pasur asnjë ankesë për sa i përket arktimit nga ana e autoriteteve kontraktore dhe në këto kushte kontratat të cilat janë me pagesa nga buxheti i shtetit janë objekt i monitorimit nga ana e Ministrisë Financave. Për vitin 2025, fondi i planifikuar për pagesat e kontratave koncesionare ka qenë 13.68 miliard lek, pagesat faktike kanë qenë 13.36 miliard lek, pra kemi pasur një normë realizimi me 97.6%. Pesha kumulative e këtyre 11 kontratave, të cilat deri në fund vitit do të bëhen 8, që kanë dhe mbështetje buxhetore, kanë një peshë totale prej 5.9% të prodhimit të brendshëm bruto dhe jo 50% siç anë moheshte nga deputeti Kapri. Kjo do të thotë se pjesa e kontratave që krijon detyrime të drejtë për drejta për buxhetin e shtetit është shumë më e ulët nga ajo çfarë mendohet apo perceptohet nga ana juaj. Këto janë shifrat, këto janë faktet. Për sa i përket mekanizmit kontrollues të kontratave që kanë mbështetje buxhetore, ne kemi ligjin organik të buxhetit i cili përcakton se shuma
e përgjithshme e pagesave vjetore që bëhet për këto kontrata, pra për kontratat që kanë mbështetje buxhetore, nuk duhet të tejkaloj kufirin e 5% të ardhurave tatimore të realizuara në vitin paraardhës. Për vitin 2025, vlera që ne kemi pasur si pagesa për këto kontrata koncesionare, siç e thash edhe më herët, ka qenë 13.36 miliard lek, ose 2.03% e totalit të ardhurave tatimore të vitit të mëparshëm, pra vitit 2024. Pra, jo vetëm që kemi respektuar kufirin ligjor të ligjit organik të buxhetit, por kemi operuar me një nivel detyrimesh që përfaqëson më pak se sa gjysmën e kufirit të lejuar me ligj. Kjo qasje natyrisht do të vazhdojë edhe për vitin 2026, ku sipas parashikimeve buxhetore, pagesat e planifikuara për kontratat koncesionare me mbështetje buxhetore janë në masën 12.1 miliard lek, ose 1.7% e totalit të ardhurave tatimore të vitit 2025. E njëjta qasje do të jetë edhe për 2027 dhe për 2028, ku totali pagesave do të jetë në nivelin e 1.3%, pra 1.3% nga 5% që është kufiri i lejuar ligjor. Besoj që informacioni që ju përcolla është shtërus për sa i përket pyetjeve që keni ngritur në lidhje me këtë interpelancë. Ju faleminderit. Zoti Sheaj, 15 minuta mund shpreheni në lidhje me përgjigjen e ministrit.